إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار وبعد Wallahi zërë të ndërshëm Filimi shalëm drejmë Allahun Azdo e gjell I cili në mundësoj të përjetojmë Dhe këtë muaj madhështor Dhe lusim Allahun Azdo e gjell Që Allahu a gjerimi nga ne Allahu të pranon Lugjet nga ne Allahu Azdo e gjell Të ndëgjon I badetet të cilët I kemi kri dhe do t'i krim Allahu Azdo e gjell të pranën Sot me emrin Allahu të zogjel dhe tjetojmë disa qaste Me teman që farë mësuam nga Ramazani Duke e lutë Allahu në azze o Gjell, që Ramazani të jetë argument dhe dëshmi për ne E mos të jetë Ramazani në ditën e gjikimit dëshmi kundra nesh Që shë në parë vlezët të ndërshëm Që e mësuam nga Ramazani ashtë durimi Si që ka thonë djetarë se durimi ashtë të rëlloj, dorimin da i të i badetër, ndaj da durimi makatën, dorimi da i braktisje se gjunave dhe makatëve, dhe durimi ndaj i përcaktimeve, caktimeve të allot azogjel, të të rëllojët i përmban agjerimi, me durim dhe sabër ne Arritëm që të adhorojmë Allahun Azza o Gjell Me sabër dhe budurim në i braktisëm që është të cilët nuk i pëlqenë dhe nuk i donë Allahu Azza o Gjell Dhe me dorim në i të i kaluam vuajtjet të cilët i përjeton gjdo agjerues Pra nëse në Ramazan këtë shkollë dhe në këtë kurs E kaluam të gjithë lojët e durimit dhe lezër të ndërshëmë Gjithashtu ki kurz dhe ki mësim duhet të vazhdon dhe pas Ramazanit Që me dorim dhe me sabër kemi mundësi ne që ti kryem obligime që Allahu azdo o gjel ne obligoj Nga se ne jemi rop të Allah që kemi nevoj për Zotin ton E Allahu azdo o asht i pa nevojshem dhe i badeteve tona Me gjitha ta ne jemi ata që kemi nevoj për mëshiren e kryuesit tonë Masimin e ditë që e përfituam në këtë Ramazan është dorëzimi kërejtësish total ndaj urdhëve të laut azogjel dhe kjo është ambëlsira dhe kënajtësia që e përjeton në gjokësin e ti besimtari pse ne duen të praktismi ushtimin në sifir dhe pse duhet të ti praktismi këto loj ushtime dhe në mbramje dorëzim total ndaj Allahut azogjel dhe ndaj urdit të ti أفرط عريض قراءة الإيمان والبسيمة قال الله عز وجل القرآن وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَدَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَارَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ سِتَكُونْ أَزْبَسِنْتَارِتْ أَزْبَسِنْتَارَسْ نسأل الله عز وجل تكتن Nëse Allahu azdo e gjelur non për ditë vetëm që të thot besimtari dhe motoja besimtarit ashtë se mi ana wa ata ana, ndëgjuam dhe respektuam, ata që ndëgjuam dhe respektuam, do të jenë të zgjedhurit në ditë të gjikimit, do të jenë të shpërblien nga ona Allahut azdo e gjelë. Gjithashtu që në qëfar mësuam nga Ramazani vledhët të ndërshëm, mësuam se si arritet shkalla e dhe Qëllimi i agjerimit ishte arritje shkallës e dhe Nga se Allahu Azza wa Gjellë thotë në Korani Kerim, inë ma jetë qëbbelu Allahu minë el muttëqin. Allah vej pra të mira i pranon vetëm nga të dhe voqëmit. do të thotë të kishë në kontrol dhe në përcelje urdhin e Allahu Azza wa Gjellë. Pra ne të gjithë jemi dëshmitar Se agjerimin s'ka mundësi të zbulon askush Pra atë thon të thonë të pej nga meri sallallari sallem Si që ka thonë Allahu azdo o gjel Gjdo vej për e birit ademit ka mundësi të jetë Për vetën e ti apo të ketë hisë e dikosh për rëth ti Përve që agjerimi ashtë për mu dhe unë dhe të shpërblej atë Nga se agjerimi atë qështë jem shetë Ka mundësi njerëju të inë kushinë në vetë dhe të qelë agjerimit dhe mos të kuptonë askush. Mirë po kush e banë atë edhe kush e banë edhe atë gëru e cila pregadit ushtim që të kujdeset në pregadit që në ushtimit dhe nuk ka mundësi që dhe në kushinë në vetë kur është e vetëmuar vetë vetë që të qelë agjerimin është për qelja e Allahut dhe frikës Allahut. Pra le do të ndërshëm ne nëse arrim këtë shkallë me në ketë mishë dhe të pengamerit Allahut, kur e pëthën pengamerin Allahut dhe i thanë, cilat janë veprat që më shpejt dhe më shumë i futin në gjennet e ropët e Allahut, asë dhe o gjellë, tha pengamerit Allahut janë dy. E parën nga ato është devoqëmëria dhe dita nga ato është sjelja e mirë. Devoqëmëria dhe sjelja e mirë janë ata që e bojnë banor të gjennetit jo e të mbanor të gjenetit po fëqinj të pengamerit, sallallahu alaihi sallim. Masuam gjithashtu nga gjerimi, e shijuam ambëlsiren e ibadetit, të shijuash ambëlsiren e ibadetit, dhe lezët të ndërshëm ash madhështore, nga se shpirtin tanë nuk e ke si e ke pas para namazalit po flasë para ta të cilët u përpichën që të shijuajnë ambëlsiren e ibadetit. Lodhët vërtet njeriu, vërtet uritet njeriu, vërtet ndoshta raskapitet njeriu me gjitha ta, e një një loj kënajtësie në mërëndësin e ati që këtë loj të kënajtësies nuk ka mundësi që gjuaj njeriu të, të përshkëruan, pëse atë shumë gzoat para iftarit vëllet dhe të ndërshë. Ambalësiren që e shijojmë ne të gjithë para iftarit, ashtë ambalësira imanit, Allahu Allahuna mundësovë që vazhdimisht ne të shijojmë ambalësiren e imanit. E thot pe nga meri sallallahu kalli vësallem Dha ka ta amel iman Mena radhi e billahi rabba Wa bil islami dina Wa bi muhammedin sallallahu alai sallam Nebijen wa rasula E ka shijuan bëlsiren e imanit A i qëli ash i këna që Allah unë e ka zotë të ti E ka shiju ambëlsire në imanit A i që ash i këna qërë që i takon fes islam E ka shiju gjithashton ambëlsire në imanit Ajse ashi i kenaqa që Muhammedin sallallahu alaihi sallem E ka për nga mërë të ti Masuam gjithashtu në të ndërshëm Gjatë muaj të shenjtë të Ramazanit Se si të arrim shkallën e ihsanit Qfar do të thot ihsan Er alaihi a.s. në form të njeriut Si shrasbeton i imam muslimin sahiju në ti Këta dit e kanë zerë Omer Ibn Khattabi Tha er një njeri Kone e për nga meri sallallalli sallam të bardha I cili ishte i kerehur Ishte i parfimosur ishte, ishte një njeri jo i plonos E si zakonisht u thtarë që vishin Në Medine ishin të plonosur nga shkretira Pra shok të për nga meri të lotu që ditën Si ka mundësi një jabanji që as njoni prej atinve nuk e njëhen të ven kach i pastër dhe të ullet pran për nga merit e laot, që gujnë të ti o mbashtetën me gujnë të për nga merit e Allah, i ven shoplakat në gujnë e për nga merit sallallalli sallam, dhe e pyet për nga merit e që ka është islami, dhe për nga merit e i përgjigjet, se islam është të dëshmo shahadetit, islam është të falsh namazin, Islam është të jepë zekatin, të agjerajsh Ramazanin dhe të krijesh obligimin e haqit. Pas ta i këj njëri ma e që diqë me është edhe pytëte edhe vërtetonte. Pas i u përgjitë për e omeri Allah tha të të vërteton e këj thonë. Thau që diqë edhe pytë edhe vërteton. Pas ta e pytë i për e omeri Allah të përshkallën e ditë të imonit dhe i tha që ka është besimi. Tha për e omeri Allah të besojsh Allah, të i besojsh me lekët. Ti besojsh i librat Ti besojsh për nga mërë të Allah Të beshës në taktimin Allah Dhe të besojsh ditën e gjikimit Ta të vërtetën e ke thonë O që ditë shmi me këtë njeri Edhe pyet, edhe përgjigjet Pasaj e pyet i për nga mërën Allah Dhe i tha Qëka është th ihsani Qëka është bëmirsia Dhe kjo është shkalla më e lartë e imanit Ta për nga mërë i sallallalli sallem Ta adhorosh Allahun azdo a gjelë si kur që ti të Si kur si se ti të Allah E nëse ti nuk e shef Allah u A nuk jemi ne që agjeruam Që ne agjeruam dhe krim i badetet Dhe i përjetuam këto ditë si kur që ne Me, me pa Allahun azdo a gjelë Si kur Allahun azdo a gjelë me nashi Si kur ne me pa Allahun E nëse ne nuk e pa Allahun E ditëm fort mirë se Allahu azze wa gjellë në shë Kjo është ajo mësimi që e përfitohet nga Ramazani E Allahu i Allahu azze wa gjellë I cili në vëshgon të dhe në shiqon të në Ramazan Që i shvitë të kujdeshëm dhe pyshmi që ka e prish agjerimin Përshka këse e dishmi se Allahu azze wa gjellë në shiqon dhe Allahu din qdo sen Allahu vazhdon dhe pas Ramazanit Nëse Ramazani mbaron, Zoti Ramazani dhe ledhët të ndërshëm as i gjallë dhe vazhdojnë dhe pas Ramazanit. Ta jemi të kujdeshëm dhe pas Ramazanit si që kemi të kjenë të kujdeshëm dhe në Ramazan. Ledhët të ndërshëm Ramazani, na imësa i bujarin, që thot për Ameris, që thot Ibn Abasi, se për Ameri Allahut ka qenë bujarë gjdoher një jetën e vetës, ma bujarë për Ameri Allahut ka qenë në Ramazan. A dini përse ma bujarë ishte për Ameri Allahut? Nga se e shifte që Allahu azhë o gjel është në mabujar në dhej robëve të vetë në Ramazan Mabujar Allahu azhë o gjel ishte në Ramazan E mësuam nga Ramazani Mashiren e madhe të Allahut azhë o gjel dhe faljen e madhe, Si s'ka mundësi si, si mund si që ne Ta kuptojmë mashiren dhe dashurin e Allahut që e ka në dhej robëve të vetë Kështë e thotë pejga meri me në kame lejlet e l-kadri imanën vëhtisaba, ghofira lehu ma te kaddeme min dhembe, ai që vetëm një natë të kadrit e përjeton një badet, Allahu ja shlien të gjithë mëkatët, mëkatët e vogla, ka mundësi që ta rritë dhe ti shlien dhe mëkatët e mëdha, a ka se Allahu asdo gjellë, me një moj të shenjë të Ramazanit, apo me gjallërimin e vetëm një natës të shpërbleje,

Gullet dhe të ndërshëm Ne emi në ditët e fundit të Ramazanit Vetëm se kimi i ndërshëm prega ditët që të largohat nga ne Dhe insha Allah ki Ramazan asht i kinaqër me ne Që të dëshmon ditën e gjikimit Se kemi qenë ata që i kemi bondë derë këti Ramazani dhe këti misafirit të ndërshëm Merë po Allah azdo gjell Për të paranu veprën e birit të demit Doa dhe vepra të jet e, e, e kompletuar e vepra e birit ademi tjet e kompletuar e përsosur. Si kena mundësi që ne agjerimin dhe i badetin ton të kemi të përplot dhe si kemi mundësi që lëshimet që kanë ndodhë në mesë të Ramazanit apo gjatë ditë të Ramazanit dhe dhe të ndërshëm ne të i përmisojmë. Përgëmeri Allahut nuk la, në latë të hutuar Transmetoni imam tërmidhi o i thot Tha për jam eri nuk kam lonë sen që ju afron gjenet Dhe vetëm ju kam ornu që të bani Dhe nuk kam lonë sen që ju afron gjenem Vetëm ju kam dalu që të lejni dhe ta praktisni dhe ta largoni Pra dhe në agjerimin që te jet i për që të jeti plot i pranuar të këllohu azdo gjel, në mësoj për jamëri allohu se si kemi mundësi ne ta përmisojmë agjerimin tonë. Si kemi mundësi që lëshimet gjatë rajë agjerimit që ka ndodhë, ne ti përmisojmë dhe ti arnojmë. Në mësoj për Ameri Allahu dhe tha, Allahu azdo a ja ka obligu juve që të nëzërë një sadakat të Sadakatja e fitrit për Ramazanin për agjerimin, ashtë si kur di se visejsh dhe të për namazit. Ne kur i nga tëroj me reqatët në namaz, në mësoj për Ameri Allahu që ti bojmë disejsh dhe sejsh dhe të harreses. I thojnë këtire sejtëve sejtët e haresës Sejtët e haresës e rëgullojnë namazin Sa da katë fitër u ledhët të ndërsh Nëse i pët në gjerët nga molli halal Dhe i pët atin ve meritorve e rëgullon a gjerimin Për atë thonë të e buhërejra rëdi Se sa da katë lë fitër për a gjerimin kur arna për petë këtë shkjera e buhërejra Pra të prej ditës në 28, pra prej s'kikur këtë ditë, shokët e për e ameritëllot e nëzjershin sadakat të lëfiter. Dhe thë për e ameritëllot, sadakat të lëfiter pranohet derisa nëzjerët para faljes e namazit të bajramit. Nëse vanohet sadakat të lëfiter nuk arrit të fukaraja, derisa faljet në namazit bajramit, atëre ashtë sadaka e thjesht nuk e lu në rolin, e sadakat të lëfitër pra arnim para gjerimin, qëli nga ne nuk është i dheru gjatë ditët të Ramazanit, qëli nga ne nuk ka bon gabime gjatë ditët të Ramazanit, na pra jeni më të nevojshëm që të përmisojmë i badetin a gjerimin tonë, atër për jamëri Allah të në se si të arnojmë a ton Si të regullojmë agjerimin dhe i badetin tonë që të jeti plot dhe i pranuar të këllohu asdo gjelë. Si kena mundësivë ledhët të ndërshëm të regullojmë këtë qështje. Tha për jam eri Allah Në gjeri nisa Nisa Nëse këthen peshorën ton U ledhët të ndërshëm I be prej di, di kg E di g gram nga, Si pas disa dietarëve, Maksimal që e kanë peshu 3 kg O shqim i ati vendit Pra 3 kg o Apo 3 kg Pasol të nzjerët Dhe të i të varfërëve Nuk i takon sada katëll fitër Askujt përvec se të varfërit Nësa ta ka dole fitër nuk është vëllet të ndershëm si zekjati Nuk i këta konë as talebës, as studentit, as kujt për se të varëfërit Për këtë arsi ata që e nëzërën në formën si që nëzëri për nga meri Allah A që si gurë që është e pranuar Ndë gjoni që ka thot për nga meri Allah Sa ta ka dole fitër pastrim për a gjeruesin Dhe ushtim për të varëfërin Për këtë arsi ju që keni të varëfën familjarë Ashtë më mirë që ti blejën 3 kg oris Për shemë dhe ti jipët Për një person për një antar të familjes Që e ke në antar qofti vogël apo i ma Qoft ai që e ka pas obligim a gjerimin Apo qoft fëmi i porsa lindor që nuk e ka pas obligim a gjerimin Ndërsa për graqë të të që i kanë Fëmi të tire në barkët e tire nuk obligot Që të jipët për to sa da ka të Edhe pse ka thonë djetarë nëse i për dhe për to nuk ka problem, nga se disa nga shokët e pej nga merit të laut e kanë zjerë. gjithashtu të vledhë të ndërshëm, që është jakë shumë e rëndësishme që anë që ndjerët zekjatit, nga se thotë Abdullah ibn Abasi, tra jetë e kanë zip bineq, nuk pranohat pjesa e parë, për deri nuk rije dhe pjesa e dytë, që në të kënë të trajete që janë bineq. E parë nga ato, thotë Allah në Kerim, wa ati e ullah e wa ati e ull rasul, respektoni Allahun dhe respektoni pej nga pe merit Allahun, pra ndë gjone dhe bindjuni Allahun dhe bindjuni pej nga merit Allahun, nëse ne i bind mi Allahun, mirë po nuk jeku i bind pej nga merit Allahun, dhe Allahun Az-Zawajel bindjen dhe i ati nuk të pranon, edita nga ato thot, iban Abbasin, fjall Allahut Az-Zawajel që thot, ekimu s-salat, wa atu z-zekat, fal në namazin dhe jep në zëqatin, Thonë të Abdullah ibn Mesudi Zëqati për namazin është asansor Zëqati për namazin është lift Që e ngrit namazin lart në qel Pra ta që e kanë obligim zëqatin Do në të nëzjerin zëqatin të japin për Allahun as dhe o gjell Për shkak s'ka ve për ma e dashur të ka Allahun as dhe sesa gjell kërirja e farzë Zëqatin shtishimin e parë Vëlletë të ndërshëm ash hargjim Ndërsa thot për Ameri Allah Se zëqati ashtim dhe pastrim Për këtë arsie që do një prej nesh e dim Se ne i krasit mi pëjmë në prënver Qalim i krasit që nuk ansh që të shkurtojmë vetëm degat Mirë po që ta jape fritin e plot Pra zëqati Par pasurin asukur krasit që e degve të pëjmëve në prënver Ka në që të vjesht të të jep fritin e vetë Zëqati ashtë asënseri dhe lift, lifti i namazit Dhe jeti tret që thot i bëna Që Allahu Azza wa Gjell ka thonë Korani Kerim Wa një shkore li, wa li, wa li dej Të jeni mirë njësë nda i mejë Të më falëmërëm i mua dhe prindrit e to Nëse prindrit nuk i respekton dhe nuk i falëmërën Nuk je mirë njësë nda i prindve to Allahu Azza wa Gjell nuk të pranon dhe mirë njësë nda i Allahu Azza wa Gjell Lësim Allahun Azza wa Gjell që Allahu a dhe i badetat Allahun nga neti pranonë të vdekurit tënë Allahu Azza wa Jel të mëshiron, të zëmurit tënë Allahu Azza wa Jel të shëron, gjithve se bashko kështon e Gjennetul Firdaus të në takon, wa salamu aleykum wa rahmetullahi wa barakatuhu aqimu salat.